Jemi këtu në sheshin Zahir Pajazit. Çdo 10 metra ku mujna me shku dhe me ec, ka diçka që mujna mu shërby. Blen instrumentet muzikore traditave shqiptare. Po blen ka pak shqiptare sa lëp. A do problem, po qëto se ti harrojna na, shka të ndaje se ti harrojna, që kjo është vegla jun, kryesore që na kalëzë për shqiptarizm, qiftelia. Qiftelia, sa kohë ka lënë duke shqitur qiftelia? Pe boj, dhe për pazarë është vogla po dalë qëtu, ka pak sa për i dore, se që është shumë skoveq, sa mës me nejtë për dihova, pe hupi kuhën qëtu dhe për delë di shka sa për i dore. Kohë të merë me marunje? Një qifteli të merë 20 orë dhiret. Që shponan vështë 20 orë i ka efektive një shteli. 20 orë punë i ka. Sa ishe në ditje? Ditje bëna kja së një, bëna kja një. Ka sa qmimi? Ka 50, 40, 20, 15 telefone. Cilën kongë në e kështë e knuqë të ashtë? Ja, kongë nuk di, kongë jo, kongë nuk muj, vështë mira kështu muj pak sa më tarë këtu. Eri shumë. Në njerë qafsh. Po du me dirë mas pari, a le lezën ti vetë libra? Lezojnë, apo. Apo ka këtu punë edhe, sa po preferohen prej njerëzve libra? Po e frekuentim është që madhë punë, po ka ka pak, jo ashtë që shemi mësume, po ka pak punë, shte që mire, sa keqë. Sa kohë kalon e këto? 8 orë dhe 8 orë në ditë e i bojnë në rëvëllesht. Edhe, so libra mundi me shqit për afersisht? Po i librin varët dhe titoj, 5 më titoj, është që rëvëllesht e kemë këtë. Libri fundit, që ma kështë preferu më unë me marë? Shqipëria re. Hajde të marë me veti. Shqipëria re. Cili është? Okej. Okay. Mora edhe librin, kështu që ike. Shumë edhe kapuqa, ku është shqitësit. Paskum sholla, paskum gjithë shka, në sheshin Zahir Pajazit të kena vërshet gjithë shka, që po di a mi amor, e tani kur të vjen me po thotaj, a mi alon. Qa po thu besnik? Po ajo. Ja, vëlla, pi alona, oke, okay. Hajnë vazhdojmë tjetër pun. Këto shumë interesante, ka kanë të marru me pundora, apo? Pundora, po, këto qo që më marronë. Qo që e marronë këto? Po, dalë, 5 vjetë që marronë kësi. Si sa je në qitë pjesë, qitë lokacija? 5 vjetë. Edhe, apo i preferoj njerëzit, apo i kanë qef këto punën e dore? Shumë, të ki kanë shku në Amerikë, Zvicër, kanë që kanë bita gurbeqare, krejtë, kanë shku këta. Cilën kohë ka shqitje ma shumë ti? Pak ma për të kohë, edhe gurbeqare kur po vijin. Sa orën ti këto? O, 3-4 orë përshë. Këto sa të sova në ditë? 5 parë, 6 parë, 3 këtia së ditë. Me 2 euro. Për më vëna marë? Jo, falim derë. Parë? Falim derë shumë. Këtu e kena një peshore, kemi farat zeza dhe farat bardha.
Okej, okay, na punallu mas pari të peshorja. Tërte 3 kg pasna. A pumate njerëzit këtu? Po, po. Cilën kohë është vinë njerëz edhe maten? Po, varët është qështë po qëllojnë në karen trasit, po vinë ka pak. Që mon 3 vjetër. Për shemull, a ndodhë me thonë, e paske përshoren keq. Poj. Me thonë, po e paske të keq edhe unë si kom që ka qkila. Po, po, ka bova ki, kini nërë përshem se në trona, gjinë pak në pesh tron, përshoren e sinë, po njëri me kohë, këtë me ato që të ka, lëfta me që ato sene që ka. Po. Që ka dikur që e më vjenë, përshem i ka 120 kila, përshem kemë ma shumë se 120 smot ma shumë. Shumë s'ka. Qaj, smot ma shumë, po e dej dikun dej 100 shkan. Dej 125? Pa, ko bova kisht dej 130 qa mot, po është kështë e u blokovo. U blokovo. Okej, me mod prap. E farat e zeza dhe farat e bardha. Cilat preferohen ma shumë prej kalintarve të rastit në sheshin e nëna Terez në këtë pjesën tjetër? Po e bordhat po shkojnë ma shumë ti. Bordhat, po. Hat zezat po bordhat shkojnë ma shumë. Se të bordhat ma shumë? Po është problemi si që hohen ma shumë, është një gjo që të vjetëri që të rritë mund, bordhat ma shumë i morrin. E ti cilat i preferon ma shumë prej fara? Ai, varet, ta, dy port. Po, varet, që dhe të hohen, dy port. Që të bordhat, që të zezat, njejt, fara, si, aja si kja. A keni ma shumë pundim një ta verës? Po ta varet është që verës e dime mira të shku, ka pa. S'po të pengoj ma shumë? Jo, s'ka gjok, për të mija, ka lërë shimi. Shti sumate, hajt ma to. Të dhe t'kila. Dy, që të nësejmë në kila.